Fondi Monetar Ndërkombëtar ka publikuar raportin për Shqipërinë ku thuhet se pandemia COVID-19 bëri që deficiti të arrijë në 10% të prodhimit të brendshëm bruto. Në raport theksohet se Shqipëria me paketën e ndihmës që dha qeveria për qytetarët dhe biznesin rezulton vendi me asistencën më të vogël financiare në rajon. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka mbajtur të pandryshuar parashikimin e tetorit, ku vlerësohet se ekonomia vendese pritet të tkurret me 7.5%, ndërsa borxhi publik në rritje është një nga rreziqet kryesore. Fondi vlerëson se një pandemi më e rëndë do ta godiste më tej ekonominë si pasojë e rënjes së turizmit, të remitancave, si dhe kushteve financiare. Rreziqet kryesore që janë rritur janë borxhi, pandemia, dobësitë në menaxhim e financave, eurozimi, përdorimi në masi euros dhe kredit me probleme. Si reagim ndaj këtij rreziku, Fondi Monetar Ndërkombëtar rekomandon qeverisë që të frenojë dhe të mos kryejë shpenzime jo prioritare në mënyrë që të lirojë fondet për reagimin ndaj emergjencave, si dhe të sigurojë një përdorim të përshtatshëm të fondeve dhe monitorim të tyre.